Lukshini, diplomat, na bashkohet në këto momente për të na sjellë edhe analizën e tij për këtë ditë jo pak të rëndësishme për Kosovën. Mirë se vjen, kënaqësi që ritakohemi. Përshëndetje në Tiranë. Zoti Lukshini, çfarë prisni ju personalisht sot, duke parë se çfarë ndodhi përgjatë gjysmës së parë të ditës dhe sigurisht që me vëmendjen që do të zhvendoset tek votimi. Besoj surpriza për sot nuk kemi. Megjithatë, zonja Bogujevci pak më parë, kryesuese e delegacionit të Kosovës, foli për gjuhë raciste të serbëve edhe sot në Strasburg. Në fakt, si thua, kemi katjanisim në gjitha anët, por mua nuk më befasëm gjuha e Serbisë. Sepse unë jam mësuar, si thua, me këtë sjellje, por mendoj që Serbia për shfrytëzon pak edhe një lloj tolerancë dhe të mirë kuptimit të qendrave ndërkombëtare të vendosit para së gjithas të evropianëve. Gjuha raciste e Serbisë ka qenë konstante dhe i shqiptarët e Kosovës dhe kjo ka qenë po e njëjta gjuhë që ka përdor rejimi nazist ndaj hebrejve. Dikush të Evropë nuk e ka kuptuar ose s'ka dash të kuptoj, por unë mendoj që sjellja e Serbisë që po bën sot kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës shkel disa dokumente, jo vetëm marrëveshjen e orit, por shkel edhe marrëveshjen e vitit 2013 dhe me gjitha shkel rezolutën e OKB-s të 9 shtatorit 2010, ku ishte përcaktuar që ndërmjetësi dialogu do tjetë BE-ja dhe ky dialog do tjetë për normalizimin e raporteve. Dhe nëse që 11 vite, që 13 vite, dy vendet bisedojnë për normalizim të raporteve dhe kemi një gjuhë të tillë kaq armiqësore, dhe derisa ekziston kjo gjuhë, unë nuk jam, jo nuk jam optimist, po s'ke si mendon që mund të ketë normalizim të raporteve. Në anën tjetër, BE-ja do duhet të ishte më e zeshme. Pse më e zeshme? Ka bënë në pohur, një marrëveshje që është quajt historike e modelit të Gjermano-Gjermanë vitit 1972. Dhe ne kemi një fushatë që është identike me fushatën që bënd të regjimi i Serbisë, në kone regjimi i Miloševićit, ose Serbia e Miloševićit. Dhe më thonë të rëgën që ne kemi një Serbi që vazhdon të jetë agresive në shqiptare, të jetë bëgjitha armicore. Dhe mendoj që kjo është një lajmë i këtë. Unë bes shumë optimist që Këshilli i Evropës do të refuzoj një gjunë të tjilë, sepse nëse votohet për Kosovë, unë mendoj që votohet për vlerë demokratie, votohet për një të drejtë legjitimit të Kosovës dhe bëgjitha ndëshkohet në njërë indirekte një gjunë raciste që në shekullin 21 e përdor një rejim që është më shumë betje e rejimit të Miloševićit. Zoti Lukshini, ju dhatë arsye se pse sot duhet votohet pro Kosovës. Megjithatë, nga debati plenar sot dhe votimi, deri tek votimi i ministrave të jashtëm në maj, ka kohë, gati një muaj, fiksi muaj madje. Çfarë mund të ndryshoj në këtë një muaj, nisur edhe nga lobimi kundër i Serbisë, për një mjë një arsye që Vučićeve të ka zjedhur, çfarë mund të ndryshoj, çfarë roli ka ai tek fqinjet në Ballkan, tek faktori ndërkombëtar, tek shtetet që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, për cilat sot votimi mund të jetë pro, por nesër e ka në dorë ministrat e jashtëm? Unë mendoj që nëse kalohet në asamblejnë e përzëshme, në mëllon të Këshillit e Evropës, mendoj që do tjetë më kolaj edhe për ministrat e jashtëm. Dhe unë mendoj që në 16 vjetë pas pavarësisë, është bë mjaft, dhe më thëmë me këto pengjesat. Në anën tjetër, Dora Bakojanis në raportin e saj që ka sugjeru pozitiv, ka të regu që Kosova i ka përmbur gjitha kushtet. Dhe është minimumi asaj që duhet të pranohet Kosova në Këshillin e Evropës. Pse e them këte? Dëgjo, Denisa, nëse Kosova rastësisht nuk pranohet në Këshillin e Evropës, që nuk do të doja të besoja, por nëse nuk pranohet, atër i hum kuptimi edhe dialogu të Brukselit, i hum kuptimi edhe fjallës normalizim të raporteve. Sepse atëher unë mendoj që duhet të ndërtohet një pozicion kombëtar brenda Kosovës dhe brenda Shqipërisë dhe ne duhet të bëjmë qartë se kështu më nuk ecet përpara. Dhe
pse ne jemi ndoshta të drojtur, ose pse unë nuk dua të bëj, si të thua, shpritje për te asaj që quhet pranim. Për shkak se ne edhe në vitet e kaluara kemi plëcuar kushtet për liberalizimin e vizave dhe na gjenin 1 milion arsye për të na prolonguar. Unë mendoj se te disa parti politike të ekstremit të djallë, ka një lloj racizmi, s'do ta përjashtojmë që ka edhe elemente fetare. Por Kosova mendoj që është një shembull i një demokracie të pjekur në kuptimin e sundimit të ligjit, organizimit të zgjedhjeve, të respektimit të paketave dhe të diversitetit kulturor. Ato kushte që ishin caktuar Kosovës dhe një nga ato ishte edhe çështja e manastirit, edhe pse u konsideruan nga qeveria aktuale një vendim të cilin e kishte luftuar për vite të tëra sa ishte në opozit, e gëlltiti edhe këtë tablet, si thuash, të hidhur vetëm për të shku Kosova më tutje në çështjen e ndërtimit. Unë mendoj që arsye politike nuk ka. Mund të ketë, domethënë, lobingje ose interesa, por një gjë duhet ta dimi. Nëse Kosova nuk pranohet në Këshillin e Evropës, unë mendoj që fiton fryma pro-ruse në Ballkan. Prandaj, pranimi i Kosovës do të jetë triumf i vlerave demokratike, do të jetë triumf i lirisë dhe i pavarësisë së Kosovës, do të jetë fuqizim i shtetësisë së Kosovës, i identitetit të saj. Dhe mbi gjitha do të jetë triumf i investimit mbi dy dekada që ka bërë Bashkia Ndërkombëtare para së gjitha është Bashkimi Evropian në Kosovë dhe në rajon. Dhe unë mendoj që këtë do të ishte një lajm i mirë në kuptimin që do të krijonte një frymë pozitive për rajonin. Ndërkaq, Serbia tregon edhe diçka që vuam nga kontaminimi nacionalist me elemente raciste. Dhe këtë fushat që bën kaq raciste e ka bërë edhe në kohën e UNESCO-s, edhe në kohën e Interpolit. Por unë mendoj që Bashkia Ndërkombëtare, para së gjithash, BE-ja, NATO, SHBA, duhet të mbajnë shënim. Kjo fushat në shekullin e 21 është helmose, është vrastare në kuptimin e vendosjes së marrëdhënieve normale fuqinësore. Me këtë gjumë, Serbia po tregon që akoma ka mbetë në ideologjinë e shekullit 19. Nëse vota është jo, zotë Jukshini, më korrigjoni nëse gabohem, besoj se faturën e merë vetëm Kosova dhe qeveria e Prishtinës. Nëse vota sot është pro, besoj se meritat i merë edhe BE-ja vetë. Dëgjoni, unë mendoj që në radhë parë ka diçka që unë duhet të bëj një krasim. Ka diçka të mirë edhe mbrana skenës politike në Kosovë. Unë jam shumë i lumtur që sot partitë opozitare janë në mbështetje të qeverisë. Këte denisa nuk i kishim në vitin 2015, nuk i kishim edhe në kohën e UNESCO-s, nuk i kishim në kohën e Interpolit. Atëherë opozita që tani është pozitë, bënte një lloj opozitarizmi që e lëndonte Kosovën, e dëmtonte imazhin. Sot është mirë që gjitha partitë politike janë bashkë, sepse krejtë e parënsishme është kush i merr meritat. Është e rëndësishme që Kosova sot mund të fitojë. Dhe mbi gjitha, unë mendoj që ju keni të drejtë që një pjesë të meritat mund ta marrë edhe BE-ja, sepse ka edhe vende aleate që kanë lobu për pranimin e saj. Por nuk du të mohua që sjellja e Serbisë kaq brutale, ky agresion kaq brutal ndaj marrëveshjes së Orit, unë mendoj që është edhe një sulm edhe brutal ndaj vetë Brukselit, ndaj procesit të Brukselit. Dhe unë mendoj që kur thash du të mbaj shënim, nëse BE-ja për çështje si thuash pragmatike nuk po merr ndonjë qendrim kështu të hapur ndaj Serbisë, unë mendoj që posa të kryet këj proces, unë mendoj që Serbijës du të jo të tërhiqet vretja, por unë mendoj që du të mjëllën masën dhe i Serbijës, sepse nuk mund të ecet, sepse ju shumë mirë e dini. Është thënë që pala që nuk respektën marveshjën e Ohrit, du të ndëshkot. Nuk mund të kërkosh Kosovës për gjdo marveshje, për gjdo të kemë koncesionin, ndërkohë që Serbija mbetet në pozicionet e veta me elemente
shumë të egra dhe shumë antishqiptare. Nëse nuk flasim dot për dështim apo fitoret Bashkimit Evropian, mund flasim një vot pro, siç me këtë rast ka gjasa që sot të ndodh, do të ishte një fitore e Vučić dhe mposhtje, një fitore e Kurtit dhe një mposhtje e Aleksandar Vučić, dhe nëse po, a ka një plan B ky i fundit, se besoj se në arenën ndërkombëtare, por edhe në marrëdhënie me fqinjet, nuk mund ta pranoj që të humbas peshën. E keni fjalën për Serbinë? E kam fjalën për Serbinë dhe për Vučićin, që dakord, do ta pranoj këtë vot sot, edhe pse lë bën kundër. Mund edhe ta konsideroj një mposhtje, por do të premtoj të hakmerret në votën e majt, duke vazhduar lobimin me grupin e punës, por do të ishte kjo një fitore për Kurtin? Unë mendoj që do të ishte një fitore për Kosovën, me gjitha, sepse Kosova nuk është pronë asë kujt, por është të gjithë qytetarëve dhe është mirë që prapa këti aksioni, naturisht që qëndron qeveria, por qëndron gjithë klasa politike, qëndron gjithë popullata, OJQ dhe për herë të parë ndoshta për pranimin me një organizatë të gjithë jemi unik. Do të doja që po të ishim kështu me këtë pozicion në vitin 2015, unë besoj që do të arrinim edhe UNESCO-n. Kjo do ketë elemente pozitive në kuptimin që do të rritë vetë besimin e Kosovës dhe do të ashtoj ambicin për të andarësua dhe në organizatat të tjera dhe nuk du të arëm dënisa. Pranimi mund jetë një sinjali mirë që avash ne qëkojmë edhe drejtë andarësimit në OSBE. Sepse edhe ajo është një organizat pan-evropiane dhe kryohet një momentum i ri. Harrova të them diçka që duhet që ndoshta nuk është për mja përmen, por nuk në dëgjojnë sigurisht në këshillë të Evropës tani. Unë mendoj që pranimi Kosovës do t'jetë edhe një korektur dhe një larje e borgjit të cilin ja ka këshillë Evropës për rezolutën e keqe, për rezolutën dëshkuse për raportin e Dick Martin, që koha për të regon se ishte një raport fake dhe ndërtuar mbi konstruksionet të shërbimeve inteligente ruse dhe serbe. Prandaj, unë mendoj që nëse antarësohet Kosova sot, do më thonë nëse merë një vot pozitive në kuptimin që kalon edhe një hap për para takimit të këshillit, do të ishte një korrektur e do mëzdoshme, një korrektur pozitive. Dhe mbi gjitha nuk du të harrojmë. Pranimi Kosovës do tjetë një fitore madhe, jo vetë për Kosovë, për gjithë qytetarët e saj, për shqiptarët, për boshnjakët, për turqit, për serbit, sepse do të këtë një adres shtes për që për rastet të caktuar ati drejton edhe gjykatës, dhe më thënë të këshillit Evropës. Dhe më thënë jetë pozitive. Në më tjetër, edhe gjykata speciale do të këtë pastaj një mbikëqyrës këshillin Evropës, respektivisht gjykatën e këshillin, do të këtë përfitime në shumë dimensione. Edhe ditë shkatë fundit në lidhje me këtë temë, ambasador, Aleksandar Vučić thotë që më kanë kërkuar kompromise për këtë vot për Kosovën dhe për të pranuar antarësimin e saj. Kush ja ka kërkuar dhe çfarë mund t'i kenë kërkuar, në këmbim të çfarë? Pra ta pranoj, dhe pse nuk e ka Vučić në dorë, por ta pranoj, por në këmbim të çfarë? Ja, në gjallë tash se ndoshta edhe ne që i ndjekim mua, ai person më le përshtypjen, do më thënë, të një aktori me një lloj destabiliteti, edhe emocional edhe politik. Dhe këte kanë thënë edhe njerëz brenda Serbisë. Ai e ka për aktremate dhe dëshiron pak që vetëm ta shesë edhe si një luftar të madh, në kuptimin që unë po bëj luft gjithçka, po ja kjo ndodhi, nëse ndodhi, do më thënë. A e ka, dhe më thonë, për të bëmë ma nacionalistë e opozita, dhe më thonë, sepse përdalim nga Shqipëria dhe Kosova, në Serbi bëhet gara kush është ma antishqiptar. Dhe, qëditërisht, opozita atje është edhe ma egrë ndaj shqiptarve. Dhe, ju ndoshta në Shqipëri mund të mos e dini, por ne që kemi jetu me një shtetë të përbashkë, ne e dim që në Serbi, tradicionalisht, historikisht, është ndërtu një
diskurs me elemente fashiste. Dhe më dhëmë, kur e përmendin edhe para Rensit e Vučićit, e kanë thënë në bisedime me diplomat të huaj, ja për shqiptarët janë shumë primitiv, lindi fmi, dhe më dhëmë, është një gjuhë tipike fashiste që kanë përdorë ndaj hebrejve. Dhe qytetërisht, serbët akoma nuk kanë heqë dorë nga kjo logjik dhe ideja e tyre për të bërë shteti i Kosovës si konsolidum, unë mendoj që ka krijuar edhe një lloj fobie dhe një lloj paranoje, sepse ideja ka qenë që duke pushtu Kosovën, duke e serbizu Kosovën, asimilu Kosovën, do të hapë terreni për të shtru ndikimin edhe në Shqipëri dhe në rajon. Dhe kthimi i Serbisë në përmasat e saj reale, qarqet nacionaliste i bënd të mos jenë komode, të mos gjej lumëturi në brenda Serbisë. Dhe unë mendoj që njeri ju kur nuk gjej lumëturi në brenda shpiz vetë, nëse Serbia nuk gjej lumëturi në brenda kuvivëve, atëherë ka nevoj për një trajtim. Dhe unë mendoj që diagnoza për Serbinë është denazifikimi. Serbia akoma nuk e ka fillu denazifikimi. Dhe shëshëria Serbe vazhdo të jetë e kontaminume dhe mos harani. Popullata Serbe çdo ditë bombardohet me kësa lajme, ku në Kosovë vritën fëmi, vritën Serbë, ndërko që kjo nuk përkon me realitetin dhe nuk ka përkur asë në vitet edhe i të por, nëse njerëzit dëgjojnë çdo ditë një propagandë të tillë, natyrisht që besojnë dhe unë mendoj që kjo klim është bë pak edhe me tolerancën që ka bë vetë edhe faktorin ndërkombëtar. Unë mendoj që Vučić ka dhënë shumë shenja edhe me mos vendosjen e sanksioneve të Rusisë, edhe me qëndrimin e tij dualist, me një këmbë në Moskë dhe me këmbën tjetër në Bruxelles, ka tregu që Serbia dëshiron paratë të marrë në Bruxelles, mbështetjen politike nacionaliste ta marrë në Moskë dhe kjo ky flirt që bën në dy anët, unë mendoj që nuk duhet të vazhdoj me tutje, por unë nuk mund të përcaktoj politikën evropiane, por është fakt që politika evropiane është jo kohezive, jo konsistente, dhe mendoj që sot është momenti për ta tregu vendosshmërinë dhe për tregu e thashë edhe diçka. Nëse nga Këshilli i Evropës është përjashtuar Rusia, për agresionin dhe Ukrajinës, pranimi i Kosovës sot tregon që ai investim që ka bërë Evropa në Kosovë është në rrugën e drejtë dhe konsolidimi i shtetit Kosovës është një triumf i lirisë, është një triumf i vlerave evropiane dhe i vlerave emancipuse. Dhe mbi gjitha unë mendoj që kjo i bën mirë edhe Kosovës, në një të ardhme do t'i bëj mirë edhe vetë Serbisë. Ambasador, për ta përfunduar se unë e di që ju flisni me gjuhën e diplomacisë dhe zgjidhjen e prisni po përmes diplomacisë. Por me qënë se pak më parë, kishim edhe kryetarin e komunës të Preshevë, zotin Arifi, cili vazhdimisht e vuri theksin që ne jemi në një presion të vazhdueshëm politik dhe ushtarak. Nëse për Vučićin, diplomacia, vendimet politike, dështojnë edhe sot në Strasburg me një vendim pro Kosovës, mendoni që e ka një plan B dhe ky plan B mund të jetë presioni, kërcënimi, lojrat ushtarake dhe në kufi me Kosovën? Unë mendoj që ai vërtet është në shtaj i çmendur në kuptimin politik. Por unë mendoj që Vučić e din mirë që shqiptarët nuk janë në pozicionin e vitit 1998 të çarmatosur totalisht, kanë strukturat sigurisë, jo në nivelin që mund dëshirojmë të ne, komponentën e sigurisë akoma e kemi që duhet ta konsolidojmë, por Vučić e di që do të ballafaqohet edhe me NATO-n. Dhe ai e bën këtë pak edhe për konsum politik. Por ajo që e përmendët ju në loginën e Preshevës bëhet një spastrim, bëhet një pasivizim i adresa. Unë mendoj që Shqipëria duhet ta ngrisë këtë çështje urgjentisht në OSB, në BE, në bizjeta në OKB, sepse ajo që farë bëhën Serbia është e turpshme për një vend në që pretendon
të jetë anore e BE-s nesër për një vend që është në kontinentin evropian. Shqiptarët çfarë po përjetojnë në luginën e Preshevës, vërtet është një terror dhe është një spastrim i heshtur dhe aty janë shqiptarët, madje janë të ndryllur për të përdorur edhe simbolet, edhe gjuhën. Thjesht është një lloj sistemi i apartheidit. Dhe kur e dëgjojmë Rusinë dhe Serbinë duke vajtuar për pozitën e serbëve në Kosovë, duke e viktimizuar, kjo tregon domethënë që e gjithë kjo zhurmë bëhet për ta fshehur politikën diskriminuese që bëjnë ndaj shqiptarëve në luginën e Preshevës. Ambasador, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi dhe shpresoj të ritakohemi ose në studion e A2 CNN ose në lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit. Ju premtoj që nëse Kosova antarësohet sot, intervistën e radhës do ta bëjmë në Tiranë. Dakor, faleminderit. Ju presim. Rupafshim. Gjithë mirë.